Unë mendoj si Ola, sa besim ke te vetja jota, sepse në qoftë se ti mendon se ta kesh një burr është një përkrahje, absolutisht nuk do isha dakord, sepse në qoftë se unë kam besim te karakteri im si femër, unë duhet të ecë vetë para, duhet të jem një femër e pavarur, dhe me qenë e pavarur sot, duhet patjetër të ecësh vetë pa përkrajen e askujt, e sidomos të një burri. Absolutisht që është një ndim. Burri është ndim apo pengesë tani sot, në ditët e sotme? Pengesë. Sepse ka burra që s'len me ecë përpara. Po varet se sa, atëherë, varet se sa e lejon ti këtë gjë. Unë se kam lejuar sepse unë që 18 vjeç kam dalë të punoj, kam vazhduar universitetin vet, kam punuar dhe kam vazhduar universitetin, kam mbaruar shkollën për avokata, kam ndihmuar familjen time. Ke mbaruar për avokati? Po. Do më thonë i avokate me studime? Po, me studime, me master. Me master, bravo. Synimi im ka qenë që të hap diçka timen, edhe e arrita këtë ditë, e hapa në Zvicër. Kam 3 vjet në Zvicër, nuk kam shumë, por besoj se kam arritur diçka që se kanë arritur femrat e tjera që kanë 30 vjet në Zvicër. Çfarë ke arritur diçka ti që se kanë femrat e tjera që 30 vjet në Zvicër? E kam hapur estetikën me forcat e mia dhe normal me familjen time mbështetje për kraje, jo në ana financiare, kuptohet? Morale, e kam pas shumë krah. Kam arritur gjëra që ndoshta gjuhën se kam arrit, por më kanë ndihmuar shumë sepse flas anglishten, italishten, greqishten. Dhe është një prioritet për mua, nuk më ka penguar as pak gjuha që unë të ecë para. Sot zotëroj estetikën Eiffel Beauty Studio në Sangall, dhe është një estetik që i përfshin të gjitha. Mundemi dhe me i përmend. Mundesh patjetër me përmend se çfarë përfshin Eiffel Beauty Studio? Atëherë, estetika ime përfshin SFL, që është skulptural facelift, që është manual lift me dorë, është bio, pa injeksione, pa microblending, trajtime të këmbëve, thonjt, përfshin masazhe të trupit, waxing, përfshin brow lamination, lash lifting, waxing. Dhe gjithashtu kemi bashkëpunim me doktoresën Senera Hoxhën, që është një ndër doktoreshat më të mira në Shqipëri, në komplet Shqipërinë. Gjithashtu ajo jep edhe mësime në diasporë. Ajo do vi çdo muaj në Eiffel Beauty Studio. Dhe mendoj se është një arritje për mua, se është një kohë shumë e shkurtër. Si të ka ardhur ideja mu marrë me beauty estetik, se ti ke kryer Gjithmonë e kam pas avokaturën? qef. E kam nisur duke bërë vetë në shtëpi, të vetja ime, të shoqëria. Pastaj kam arritur domethënë që të dalë në rezultatin që lekët që punoja i investova çdo herë në kurse të ndryshme. Normal që mund të kisha vazhduar dhe avokatin që e mbarova, por ishte një, sikur se e dim që të gjithë që ka padrejtësi, realiteti është që ka padrejtësi pa fund në Shqipëri, duhet të kesh një përkrahje shumë të fortë nga ana e babit ose Qa do të thotë kjo përkrahje? Përkrahje ekonomike. Për me marrë një vend puna apo si? Për me marrë një vend puna. Pra do më thonë, edhe ky është realiteti i Shqipërisë. Është realiteti i Shqipërisë. Atë ti thua që në Shqipëri nëse s'ke parë me pagu dikon me ta gjeti vend punë, nuk futesh dot në punë. Jo. Absolutisht jo. Unë kam mbaruar me nota të suksesshme. Ke mbaruar si avokate me nota të suksesshme, je masterizuar si avokate dhe nuk ke arritur të gjesh dot një punë në Shqipëri. Jo, nuk kam arritur. E kam bërë për një vit. Je munduar, pra ke luftuar për Jam absolutisht kam luftuar. Edhe i kam bërë 2 punë të njëjtën kohë dhe nuk ja kam dalë dot. Pra s'ke gjetë një vend pune? Nuk e kam gjetë dot një vend pune. Je drejtuar në gjitha institucionet për to? Absolutisht. Dhe gjithkund i ke pas dyert e mbyllura? Gjithkund. I ke pas dyert e mbyllura. Pastaj je detyruar që me lënë studimet, me lënë diplomen, me lënë gjitha dhe mu marrë me estetik dhe me i ka partiste me pak fjalë. Po, atë diplomë sot e ka varë babi në mur edhe mua s'më hynë punë.